gjestëve. Për ta fillu këtë pjesë, pa tjetër që duhet ta presim në studio dhe Milotin, që është pjesë e pandashme e rubrikës Diaspora. Thërret, ndërkohë i mos harroni që telefonu si parë, nëse nuk ka fituar më herët, do t'jetë fitues i pakos 1000 TV. Mirëmëngjesi. Gjithë shikuesve të programit Mëngjesi, kërkoj falje pak për një vënies shkurt. Falësh zoher Milot. Mirë, kemi vendosur me fol për kontributin e diasporës, sepse dim në fazat ndryshme, periudhat vështira, jo të vështira, të mira. Çdo herë ata janë afër nesh dhe afër vendit, vend lindjes të tyre, për lagjen, për fshatin, për qytetin ku jetojnë, për individ caktum, mi u ndihmu qoftë nëse kanë ndonjë sëmundje apo nevojë për çfarë do që me të vërtet kanë i nevojitet një personi, kështu që po inspirojnë pak edhe tjertë, se mos më inspiru edhe ne. Nështë ta kësoj here, nuk po flasim për ato mjetet financiare të cilat i dërgujnë familjarve tyre, mirë po në këtë rast po flasim për një kontribut të cilin e japim. E kemi pas për shemë fshatin D, një cili gjendet afer Ahovecit, ose kemi pas një fshat tjetër në afer Malishevës, ku bashkadhetarët kanë me investimit e tyre, madje ka dhe fshatrat të ndryshëm qofë nga Kamenica ose Vitia, të cilat, themi ashtu, sponsorohen personat të caktum, mirë mbajtës të një fshatit të caktum, për me mirë mbajtë atë fshatin edhe me u dukë bukur, me u dukë si kurse fshatrat e Zvicrës ose diku tjetër. Edhe në këtë rast, quhim se me qka kanë kontribu edhe ata të cilet në thiren sot, edhe në qka planifikojnë është edhe ata me kontribu diqka. Qoftë me 200 euro, 300 euro, 500 euro, varsisht nuk është shumë, a këtu mundet me qeni prejrë se e shimshirave që i thujnë ose diqka t'il, meni asë që e kur barin ose diqka tjetër, po qka dhe që është, të shumë me qka kontribuin ata ose qka planifikuin në kontribu. Kemi tash më dhe telefonus në parë dhe e ndajmë mendimin e ti zbashku me neve dhe me të tjetët përshëndetja. Përshëndetje, mirëdita. Mirëdita, shoku Kulm. Po më duket për ty kreti dim. Se me të vërtet keni opshëm kontribut. Po qka dëshironi me vëqu kësa hire? Normalisht, kem qef me po edhe atë pamin fantastiket kulmit. Jo, ishëm kulmë me uktim se shi i madhë. A, shi, do më thonë, veç shi, jo, ty të letë mrena në shpi po më duket. Jo, uktim tash do të shkojmë shinë, sa dita për pishin me shku. A, ki, tash, atë paguhet kjo dita jo? Pa, paguhet. Na e shkum dhe në 30, për numë. Do të më pagu, pak paguhet. Oke. Hajde, shpejt, regëna, me qka ki kontribuë, se me qka kishtë pas qef me kontribuë, qëfë të qytetin ose fshatin, këtë jetu në Kosovë. Qka të bënë me umbur, me një vepër që e ki bo? Po, në mas pare, kisha pas qef në zonë, car, shkollin me pat pasër, mjë ndimu, ati kisha pas qef, ambulon të atë, kisha pa të qef një ndimu shumë, pa në cjetar që shkujnë aty me pa të pasër, me pa të mirë, me do ndimin që aty. Po, në cilin venë, Në Vushtre, po flasim. Vushtre, apo cilin ka tënë, cilin fshat? Edhe a ka ambulant në atë fshat? Ka për shamull fshat, e ambulant të ka në Pontine, ka në Tërvare, ka shumë. Po, skrëmë është një fshat malur në altë, atje kisha bu pak, kisha investu, kisha pa të dëshirë shumë, një ndimu. Po, e kini me ndu ndë njerë me u organizu ndë një grupi shtetarve atje dhe me kontribu për shkollën ose ambulantën e ndë një vende? A kini bo t'i qka t'i t'i? A kini provu? Gjithmonë kom ndu, po, kom provu, gjithmonë kom provu, po, si të ambulantët që i kanë maru, tash atë pacienta shumë nuk përshkojnë, ato i kanë byllë, shumë ambulantët dhe i kanë byllë në përshatra. Po, përshkak se... Nuk ka shumë... Kontributi jetë, kontributi ma i madhe jote kështë mujtë me qenë, mi a undresh kulmat komplet. Ama kulmin e shkollave, unë të kisha... Edhe shkollave, edhe të ambulantave. Me zgjedh një ambulant edhe një shkollë. Po. E këna pata të në Vushtre, që atë ju ka juin shkollës Barikuqi edhe kësoj shtëpis kulturës që e kemë atë, këna pata një iniciativë të ndimu, me ndimu atë, edhe është shumë mirë, edhe prapë në mendojme, edhe kemi ndimu, edhe kemi dhonë, edhe që
35 vjetë na vetë të dhonë dima, dima dhe kisha po qef edhe në ushtrime dhe unë ushtrime me bu pak më të mire, më të modhe, pak me forcu shtetin ta. Faleminderit shumë. Faleminderit, për shëndesim dhe kaloni një ditë mirë edhe pse me shi, provoni me u knoqë që shtëpe. Po shkojmë pishin, hajdeni me pilotin i një të mizarën. Faleminderit shumë, që në aftesën. Tung, tung. Tung, tung. Shihemi, faleminderit. Mirë ishte dhe telefonusi i parë. Kjo ka fitu. Kjo ka fitu, po, normalisht ka fitu, pak onimi të vë. Janë edhe disa telefonuës që për ju japin për ullonë mësit tjerve. Hajde. Ashtë i dytet, shumë se ka telefonu ma herë dhe ashtë fituat si kësaj pako. Për shëndetje. Alo. Alo, për shëndetje. E kemi, por s'po dëgjohemi, s'kemi ro ende në kontakt. Po, normalisht është të bojat gabimin që e bojnë të gjithë milat, me na dë gjupë për me televizorit, që nuk u bojnë. Nale zonin e televizorit. Nuk u bojnë kushtë. Nale, se mëra pa e na pak në televizor. Normalisht, se një ali vjen pak këzma ka dalje, si dhe mos në vendet jashtë. Mërë edhe jashtë edhe këtu edhe mërën edhe jashtë edhe ku do. Ajde po, jashtë në shtapu. Dështoj, hajde shkoj me tjetërën, aj, gurgje, aj, jo, a bën me najtë në kom të sëtë? Falim dirë, o, me të vërtet? O, është një ditë shumë gjatë, Milot? Po jo, gjatë jo, se u kry, jo, jo. Më ullë mas 10 minuta, ja, petë, më stanim. Kej, harrova, më nuk që kom me najtë në ditë në kështu. Ani tarë që shikon forcu kontë, shtime, Milot. E që am dodi një kuriositet, se të ordu në punë në 6:15, kur e shonë një njëre me flok të borë, dhe fëp, onësh, që ka me po, gazmen syla ishë njës drejt gjimit në 6:15. Jo, wow. Rritori informacionit ishë njës, tash gazmen, tash, që ka ka ndodhë? Që ka ka ndodhë? Pse që ka qire? Njërë së qelke, mosë nejë. Po e njëherë i tharë që ashtu më s'kanë qitë për shpi, sa nëjë sen, më s'ka krisë, dhe që kam njëri një bërë njëk, po jo. Me kom, do më thonë e cka? Jo, jo, dikush e pruni me kjerë, për në caba, se po shku është bërë. Ideja është në gjemë e shku me e cëkom, dhe sa të shku është në gjimit. Ani e ka ljarë shumë, një 70 metra për aty. Uff. Hajde, hajde, kemi dikën, hajde. Kemi tashma, edhe një telefonuës, përshëndetje. Mirë dita, përshëndetje. Mirë dita dhe përshëndetje, Belgjika. Përshëndetje për ty edhe Bilën. Hajde, përshëndetje, kërkojmë folje që nuk në aromu të aku shumë gjatë këtë në Prishtinë, po shpejt përdalim të tema, edhe me qka kishe mujt me ndresh, me regullu qoftë në Prishtinë ose diku tjetër. Ose që ka ki regullu dheri tash, që ka ki kontribu? Po, mas pari, ma e rëndësishmja e kësha regullu qështjen e bërlogut edhe dveturav, parking mi u pozidhje. Investimi primar është për Prishtinë, po foli se për tjera vende në ashtë azbonat, që është për të dovi, që të të bërë shtrajt, bre. Ja? Më s'po të bëhë shtrajt, që mi dhënë të në të pore. Po jo personalisht. Ja, personalisht e kom vjallin. Qka kishe mujt me... Personalisht. Qka kishe mujt me kontribuën diqka? A e din qysh, Milot, është puna që më mbledhë shqipara që më shumë. Ose më mbledhë. Me organizu diqka, mundën e të mija dalë, dhe se urca e bënë fuqin. Ja, 1 milion euro. 1 milion euro për parkingje, shtirë. Shumë. Mbledhë. Jo, se këtu tash kena bisedu edhe nështë se di me ty ti shkove pak maherët, po dhe me gonxën. Me mu ka bisedu, po. Këtu, ku jetoj une, është kryqiteti Valonis, është i binjakzun me Prishtinën, edhe këta ndihmojnë shumicën, me thonë, gati nështë 100% jove që 90% të investime vë kur ti ki një projekt, po nga ona e Prishtinës, atje të komunës nuk kanë levizë ka drejtim. Do të thotë është do ashtë komuna në këtë rast, komuna jonë, me shku me një propozem ose me një projekt, me një cu diqka të tim, në mënyrë që mi kërku. E këtu e ka sistemin matë mirin për mbeturinat edhe parkingun, kësha pas qefë Prishtinë, se edhe tani masi që bëhet zgjidhi, ati nuk shë kërkon bërlog, edhe nuk shë të lovit veturav, komuna përfiton shumë prej qësojna.
se që ato bërlogë e reciklan edhe përfitan edhe tyra. Përveç që është pasër, shumë tyra financiare ka prej përpunimit beturinave, plastikës, letrës, e qelqit e krejt. Nesja, kërkujës për të nalë, nesja, që e një mesaj kërëtarit. E, gati edhe një mujë, aso s'ka met një mujë zxedhjet për kryhen, të këtyrum. E kush për nga zxedhjeve, kush për nga zxedhjeve të dhe kryetari ri? Kanë për zxedhjeve. A ta këmë dërgu, edhe Milot ta këmë dërgu një tash në malësi, kur ishte kë kryetari komunes me shokin tim që e që unë dëndima, atje në ta këmë dërgu linku në Facebook, mund është me po që shë e kanë dëru atje edhe kësa ka dëndima. Në përkrejt të vëvenet shqiptare, edhe atje në Shqipëri, në Kosovë, Macedoni, Preshev. Shumë ndihmonë, veç me pas një projekt. Faleminderit shumë për inkuadrimin. Shihemi dhe gjuhemi. Punë marë ty. Shumë faleminderit. E mos harroni me mi dërgu foto, ta pilot. Po, që ngunë gjaj ko. Okej, po, unë ja dërgoj se si, s'kemi komunikim. A keni fitu pakon imi të vë? Po, e ka fitu. E keni fitu pakon imi të vë? Po, e këmë... E këmë dhënë të kuse... Mirë, falim derit shumë. Falim derit shumë, tung, tung. Shihemi, dëgjohemi, hirave tjera. Mirë, do të thotë së kemi ende fituës, sepse gjithë këta që a telefonun kanë fituës. Hajde, dikush tjetër, gjia dikën tjetër të ri, fresh. Lidhë nga dikën... Tjeti, le tjeti ri. Alo, alo, për shëndetje. Jemi tashmë me një tjetër telefonuës. Alo. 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 Që ka me bon? Alo. Do të thotë telefonin gjep. Nalja. Nalja. Përshëndet, ne. Nalja. Nalja lidhëm, shkojmë dikon tjetër, kënë e kemi lidhë. Shkojmë. Kemi edhe pak kohës, në kanë betë asë... 12 minuta, dhe kemi pastaj kushtrimin në që në avijem me foto dhe video virale, që ujmë gjatë javës ose gjatë vikendis se që ka këndod. Mire kemi, tash më telefonusin, për shëndetje. Nalja. Alo. Vlog. Se është? Dita. Hajde. Mirini. Alo. Klan Kosova. Po, direkt në emisionin mëngjeset, për shëndetja. Mirjeni. Mirjeni, juve Mirjeni. Si e kaloni? Nalja zonin televizorit, lutëm, edhe nga dëgjo vetëm për mes... Tja ula për tja ngrej. Ha? Tha, tja ula për tja ngrej zonin. Jo, jo, televizorit Nalja, e telefonin ngretja. E, po, mirë. Komunikimin të abojmë për mes Viberit, jo për mes televizorit se ka vënes. Mirë, falim deri që a kalohëm, ju vësjeni. Unë do të kalohësha me një ten tjetër, shumë mirë kemi gjetat, flasë nga Selaniko. O, Selaniko, nuk i dhja kemi pasë telefonuës. Shumë mirë kemi gjetat temën. Po, ne që jemi jashtë, për shemo, edhe kemi atë patriotizmin, mrena, edhe folin shumë për këto, në rrath pa Kosova do në ushtri, do në investime në ushtri, e kërësoria. Pastaj të tjetë. Po qka kishe mujtë me kontributi si person ose me shëshnin tonë për zhvillimin e shëshnis këto që në Kosovë ose në Shqipëri? Regullimin i shkolle, regullimin i parku, dikur në fshatin ku ki jetu? Alo? Ljusim edhe regjimin a informu se që ka është ndodhë aktualisht me këtë linje, përshka këse s'kam komunikim tash mas me regjin që ka ndodhë milion. Shqie. Oke. Me sa duket, kemi problem me këtë linjës. Dë që tjetë, ne veç e marëm paka shumë dhe një mendim të një qytetari që jeton në Selanik. Në Selanik. E, zakti i vikendi e keni po Selanikin full me shqiptarët Kosovës. Si zakonisht, një që ka i të full. Vi që dhe ne me nga kam e të më shku. Së kur s'kom shku? Kom shku për pun, ama jo më shëti. Jo, shkojnë Shqipëri. Shkojnë Shqipëri në Tiranë. Dhe prej natë
Tata, nu, nu dhe, s'kom që në cëlen. E kemi tashmë një telefonues. Përshëndetje. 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 Kush për lajmërohet? Nizira nga Gjermania. Përshëndetje. Si e zotrim? Përshëndetje. Mirë, mirë. Ju uroj për emisionin. Faleminderit shumë. Mduket që keni telefonuar për herë të parë, apo jo? Po. Dhe ne çdo telefonusit parë i japim nga një shpërblem për mi uru mirëseardhje në emisionin tonë, e zdo mos të kjo pjesa që është vetëm për juve, diaspora të rret, është pa konimi të vë me 2000 kanale, mbi 200 shqiptare, mbi 50 sportive, vjen për juve për 3 muaj falas si vurat nga ne. Mos harreni me nga dërgu dhona, mase që në të ndërprejmë lidhjen, emnin bi emnin, adresen ku jetoni në Gjermani. Edhe e-mail adresën. Funksionon vetëm në diaspor. Vetëm diaspor funksionon. E kom në Nimi TV, punoj me Nimin TV. A ne apo të me marrë dhe njëra? Okej, që dënë edhe 3 muaj dhe të jalojmë dikuj tjetër. Shpejt, me shka ki kontributi personalisht për qytetin ose për fshatin tënë, po ashtu, qka kishe mujt me kontribu? Ndëgjo, unë kom kontribu për Kosovën edhe jam gjendjet kontribuj, isha ngushti smurë në Kosovë, që vinë nga rajoni Pejse, Gjakovës, me ka ardhur shumë turp si e në spitalet në Gjakovë edhe në Pej. Nuk e di këta kryetarë të Gjakovës edhe i Pej, që është dojnë apet me kun kryetarë ku e lojnë, me kaqë 2 motra medicinale me 30 pacientë. Kontributi im e që në rendin e parë çdo qeveri vesh në shëndetësi të në vistoj. Po, po jo kontributi jëtë me fjallë, qka kishe mujtë te me kontribu, me i pru 30 shtratra, 3 më organizu me talin e 5, Gjakovës ose diçka tjetër, se me fjallë edhe une kontribuaj, shumë letë. Unë jam në shkoqatën e Mutat Terezës, Menës Terezë, atje kontribuajmë edhe kom vendosë në Gjakovë të qojmë diçka. Shumë mirë, do të thotë... Kaq, faleminderit shumë. Faleminderit shumë për këtë kontribut, është i mirë se ardhur. Faleminderit edhe për juve, respekt për emisionin e juve. Shumë faleminderit. Që na harroni e na keni kujdes. Faleminderit shumë, përshëndesim shumë. Gjithë juve dhe gjithë Kosovën, gjithë popullin shqiptar. Faleminderit shumë. Putë mbarë ty. Shumë faleminderit dhe shpresojmë që kam realizuar e projekt për cilën jeni duke punuar. Shumë mirë, e shumë që ka nevoj diqka në gjatë qëndrimin në Kosovë dhe mundën me... E kontribu. Për shumë, unë e kam një eksperiencë së bashku me disa kolegë tjerë këtu në emision mëngjesit, është Kol Gashi, një qytetar i Kosovës që jetën në Shtutgart, edhe ai së bashku me disa qytetar Gjerman që janë dhe që tonë atje, kam po një storje për gjendin e fmive të braktisë në Kosovë, se mënyra qysh atë arritën ose qysh i klojnë dhe që s'kanë shumë kujdes. Për këtë arsye kam vendosë me realizu një projekt për me mbledh fonde në mënyrë që me ble ato gjana që ka nevoj fmive të braktisë. Njo me ju si jelë të hola, mirë po kam bo një pako për së cilin fmive se qëfar i duhet në momentin kur ata vinë në këtjit dhe nuk kanë përkraje apo mbështetje prindore ose të familjes. Kështu që kanë me të vërtet nevoj edhe për gjana cila, kanë nevoj për qka do elementarim. E kemi tashme dhe një telefonues. Ajde, shkujmë. Përshëndetje. Alo. Alo, alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Këne kemi lidhje? Emini Pej Londres. Emin, a jetu vujtë edhe ti për benzinë edhe nafta ju? Me ta thonë të vërtetën, po. Mirë po, po duhet po furnizu që shpo mundën. Po furnizohën të qyrës. Ba shpejt, kështu në ashtap më kyqë, para se më kyqë në temën, cëllën e kemi, që ka ka ndodhë, pëse? Po, tregona për gjendje. Edhe Boris Johnson tha që ndoshta do të ketë edhe munges të ushqimeve dhe furnizimeve. Pse kjo kështu? Po, une nuk di edhe atë shumë me ta thonë të vërtetër, mirë po, unë vesh mendimin të mbjep. Si duke të është duke filluar një kriz, edhe po gjenë arsytimet ndryshme. Mendimi im është kjo, është të fillu një kriz, sepse Brexiti do të ketë një kriz në Britaninë e Madhe. Unë e mendoj kështu, sepse shumë punëtor janë largu prej Britanisë Madhe, kështu që kriza me sigurisht do të vjenë. Krejt kjo për shkak Brexitit, po?
Unë mendoj, mendimi im është. Okej. Dalim tek edim që ne te kontributi. Edim që komuniteti shqiptarëve të cilët jetojnë lëndër, ka qenë shumë i madh. Edhe kur gjëmë mos më bo, mjafton që i kemi Dua Lipën dhe Rita Orën. Kur gjëmë mos bëni, s'kemi nevojë. Vetëm për të kani këto dyja. Po, pak më shumë se këto dyjat, është edhe ajo pjesa e poshtë mendimesës, jo pjari i naltëm që mu i me thonë. A, qka ki keni kontribu dhe qka kishin mujt me kontribusët? Unë, okej, po filloj qka kom kontribu, mas më pyte si se po dhe ndërmend. Unë vinë nga fshati Shejkovës, komune e Podijeves, na që tri vite mërgata ju në e Shejkovësit kontribuën për studenta, ja, po në vitin e pari kemi dhonë 3 bursa, vitin e dyti i kemi dhonë 5 bursa, ndërsa këtë vit i kemi dhonë 2 bursa studentëve. Perfekt. E sot unë, për momentin, jëmë gjendje mi dhonë 10.000 euro për ushtrinë e Kosovëve, sot edhe 5% prej sotit. Kontributi mirë, në qofse bëhet një thirrje e tillë, atëherë është diçka e jashtëzakonshme. Kemi shumë që po mendojnë ta përkrahin ose kanë dëshirë ta përkrahin ushtrinë e Kosovës. Telefonuesi i dytë që e përmend edhe ushtrinë e Kosovës, i treti. Unë mendoj që nëse shteti organizon për një 5% për ushtrinë e Kosovës, sikurse Izraeli që kontribon për popullin e vet, unë mendoj se Kosova mërgata ka mundësi të bëjë sikur në vitet përpara 90-ta. Unë mendoj kështu, mendimi im është. Ndoshta jam i gabuar, mirë po, mendoj që ende është mërgata natë euforin, natë dhimbjen e madhe për Kosovën, sikur se ka qenë përpara vitet 90-ta, kështu që është mirë me organizue që mërgata të kontribojë për Kosovën, sepse Kosova dije që është ende e varfur dhe kemi një mundësi ta bëjmë një 5% për Kosova. Faleminderit shumë dhe i furgëzoj edhe njëherë për gatishmërinë që jeni në gjendje të ndihmoni vendit, qoftë me student që e bëni për çdo vit apo edhe me ushtrinë. Shpresoj që do të ketë organizime të tilla në mënyrë që të realizoni dëshirat dhe ëndrat e juaja. Faleminderit shumë edhe gjithë diasporën po përshëndetim lot në këto momente. Faleminderit shumë. Sepse na pret një pjesë tjetër, a di diçka ne? Edhe kushtimi deshta më përmend që po ju japim, domethënë, një numër të ose një shifër, një statistikë. Sa i përket diasporës që gjendet, që është largu prej Kosovës, Gjakovë Aprin, është pastaj Kamenica, Istogu, Suareka, Gjilani, Deçani, Vushtria, Mitrovica, Klina, Vitia, Raveci, Juniku, Podujeva, Peja, Skënderaj, Ferizaj, Malishev, Obileq, Kaçanek, Lipjan, Shtime, Hani e Lezit, Prishtin, Dragash, Drenas, Prizren, Shtërpce, Fush Kosovë, Mamush, Novëbërt, Klokot, Zubin Pëtok, Rani Lug, Leposaveq, Graçanis edhe Zveçan. Dhe të tëtë, pe personat cilët mështë shumë të që e në largu pre Kosovës, vinë nga qyteti i Gjakovës, e dim që ka një komunitet shumë të mafë, si dhe mështë në shtetin e Zvicrës, po ashtu edhe në shtetet tjera. Kamenica njëjtë është një komunitet. Edhe ndimojnë shumë edhe në Gjakovë. Edhe ndimojnë shumë, si do më shata atjen beautiful. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, Ilat, edhe për këtë informacionin shtesë të fundit që e sole.